përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër epizod ekskluziv. Së bashku do t'i shohim misteret pas artit mas gjepsës të trupit të Rihanës. Lëzonjari i Hollywoodit, Leonardo DiCaprio, duket se ka ndryshuar qëndrimin e tij. E dashura e tij, Vittoria Ceretti, ndezi sa të themet për një të jetë të mundshme, pasi u pa në publik me një unazë të re në dorën e majt. Ekskluziv, magazina ditore, sjell në ekranin e Pro 1, tema rreth personazheve të famshëm nga vendi dhe bota. Ekskluziv, është një markë globale, multiplatform për të gjitha gjërat argëtuese, lidhur me të famshmit dhe stilin e jetës. Ne ushqehemi, flem dhe marim frym nga kultura e të gjithë botës, duke ofruar lajme ekskluzive dhe mbulim të thënuar. Ekskluziv,